Viti 2016 është cilësuar si viti kulturor kushtuar shkrimtarit të njohur shqiptar Ismail Kadare. Muaj i kaluar që shënoi 80 vjetorin e lindjes së shkrimtarit u shoqërua me një sër aktivitetesh, nisur që nga restaurimi i shtëpisë së tij në Gjirokastër e deri tek studimet e ndryshme të kryera mbi veprën e Kadares. Në këtë kontekst, vepra e Kadares nuk i ka shpëtuar syrit të studiuesve të letërsisë. Ministri e Kulturës së bashku me drejtuesen e Bibliotekës Kombëtare janë kujdesur t'i japin një frym të veçantë leximit dhe interpretimit të veprës së shkrimtarit Kadare. Mirela Kumbaro dhe Persida Aslani e cilësuan shkrimtarinë e Kadares sa universale, aq edhe një pikë referimi për të gjithë. E shoh letërsinë e Ismail Kadares si një lloj kodi udhërfyesi me një sistem sinjalesh që secili gjen veten, secili gjen diçka që nuk e dinte dhe ku pastaj të gjithë piktakohemi brenda botës letrare, brenda fictionit. Qytetet e letërsisë kanë ekzistencën e tyre, ato të përjetshmen, që shkon përtej kohës, lëndës, gjuhës apo historisë. Ato bëhen qytete transcendental dhe si të tillë ja dalin mrekullisht të strehojnë në brendsinë e tyre çuditshëm, thuajse krejt njerëzimin. Ismail Kadare bart edhe një dyzim në qenjen e tij intelektuale. Ai nuk njihet vetëm si shkrimtar, por edhe si eseist. Në këtë rrugëtim të dyfisht ai ka mundur ta sintetizojë lexuesin e tij. Sipas studiosve, kjo e bën atë një shkrimtar universal në letërsinë botërore. Në fizionomin e dyfisht shkrimtar, dietar, analiza dhe sinteza e problematikave njerëzore të shoqërisë tonë edhe më gjerë, nuk synon thjesht informimin dhe nxitjen e arsyetimit tek lexuesi, por bëhet pjesë e dhimbshme e shpirtit të tij ose e ngavnimit shpirtëror. Prandaj, kjo është arsye që eseistika e Kadares ndikon edhe në logjikën, edhe në ndjenjat e lexuesit. Nuk mund të mos e themi që bilanci më i rëndësishëm i tij është pikërisht ngjitja në rrafshin universal si vlerë e rruzullit letrar e kulturor. Vepra e tij qysh në fillimet ishte e dallueshme. Studiuset Jorina Kryeziu dhe Lili Sula shkojnë më tej në qasjen ndaj veprës së Kadares. Ato kanë botuar vëllimin e dytë të bibliografisë që lidhet me veprën dhe veprimtarinë intelektuale të shkrimtarit. Sipas tyre, kjo është një indicie për studimet e mëtejshme mbi veprën e Kadares. Nga ana e tij, studiusi Bashkim Kuçuku thekson se Kadare ka pasuruar mjedisin e varfër kulturor shqiptar. Ky vëllim i dytë bibliografik shërben si njohje tërësore e receptimit kritik të shkrimtarit, zgjon qasje interpretime të reja, një pjesë e tyre të panjohura më parë, të cilat shpresojmë të jenë ndihmës për studiuesit, por edhe indicie për studime të mëtejshme. Funksioni i parë dhe kryesor është t'i shërbej tjerëve, nuk është shumë të nësh t'i shërbej muan dhe Jorinës, sa t'i shërtit një libër tavoline dhe një libër bazë mirë të dhëna shkencore për të ngritur dhe për të themeluar studimet. Shqiptarët kulturalisht më vjen keq, jemi të varfër, por më tepër ndofta na mundon ndjenja e varfërisë. Unë e kam nisur me dëshirë dhe me pasionin për kushtim, por me një mosbesim. Asnjëherë nuk kam menduar që vepra Kadares do këtë qenë kaq e përkthyer dhe kaq e interpretuar nga në shumë gjuhë të botës. Biblioteka Kombëtare i ka kushtuar edhe një ekspozitë të veçantë shkrimtarit Ismail Kadare, të titulluar Qytetet e Kadares, ku janë paraqitur veprat e tij në prozë dhe poezi, ndërsa mbi to shtrihen qyteti ku lindi, përjetimet dhe vendet ku ka ushtruar dhe ushtron shkrimtarinë e tij.